Përshëndetje fëmijë. Un jam Olta. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin e programit fytyrues të fëmijëve në YouTube. Prandaj mos harroni ta klikoni butonin subscribe. Diçka jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë ndajherë. Më i miri për gaming. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro. Përshëndetje të dashur miq. Sot do t'ju mësoj se si ta bëjmë një punim për 28 nëntorin me motive kuqeze. Gjithçka që ju duhen janë fletat me ngjyra kuqeze. Ju duhen disa sy dekorues, ngjitës, një marker i zi, një laps dhe disa gërshër. Së pari do të filloj që ti pres formën e duarve në një letër të kuqe. Kështu një kam prerë dy forma të dorës nga fleta e kuqe dhe do ta marr fletën e zezë. Do të vazhdoj ti vizatoj dy rrah dhe ti pres ata. Tani duart e prera dhe rrothët nga fleta e zezë do të filloj ti ngjis mes vete. Tani do ta marr markerin e zi dhe në pjesët e formës së duarve do të filloj të vizatoj disa pika të zeza. Po i bëj të madhësive të ndryshme. Tani në fund do t'i vendos disa sy dekorues dhe një gojë. Pra të dashur miq, ky ishte punimi jon për 28 nëntorin, shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Ishte me motiv kuqezi, dhe ta provoni edhe ju pasi që me të vërtetë është një punim shumë i thjeshtë. Miropafshim. Shpresoj se ju ka pëlqyer kjo video, e për të tjera si kjo mos harroni e regjistroni në kanalin tonë në YouTube. Diçka jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë ndajherë. Më i miri për gaming. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro.